Girti Bogdani lindi më 7 korrik 1980 në Tiran. Pasi mbaroi shkollën e mesme Hari Fulls me rezultate të shkëlqyera dhe medaljari, vijoi studimet e larta jashtë vendit. Më pas u rikthye në Shqipëri, duke filluar karrierën e tij profesionale në fushën akademike në një universitet privat. Ai ishte themelues dhe drejtues i rrjetit të studentëve shqiptar në botë. Karrierën politike e fillon në vitin 2007, ku kandidon me Partinë Demokratike për kryetar të njësisë bashkiake nr. 10 në Tiranë, gardë të cilën e fiton. Gjatë kësaj kohe, vazhdon edhe aktivitetin si zëdhënës politik i Partisë Demokratike. Në vitin 2009, Gerti Bogdani kandidon në zgjedhjet parlamentare dhe zgjidhet deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Pas disa vitesh angazhim në struktura drejtuese, në zgjedhjet e 2009-s bëhet antari më i votuar në kryesinë e Partisë Demokratike me mbi 70% të votave. Në 2022-shin ngaroi në primaret e Partisë Demokratike për të qenë kandidat për garën e Tiranës në zgjedhjet vendore të 14 maj 2023. Gerti Bogdani ishte i martuar me aktivistën e njohur Edlira Çepani dhe është baba i dy fëmijëve.